Esenka, mirë se erdhe. Mirëmëngjesi. Georgia, ku pritet të ketë një rezultat? Si janë parashikimet atje? Është një ditë e rëndësishme për Shtetet e Bashkuara të Amerikës, pasi janë jo vetëm zgjedhjet në Georgia, të cilësuar një nga zgjedhjet më të rëndësishme sa i përket balancës së pushtetit në Senat, por dua të kujtoj këtu sot merrte një vendim tjetër i rëndësishëm në Kongresin Amerikan. Nëse do të certifikohet apo jo fitoria e Joe Biden si presidenti 46 i Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Duke u ndalur tek zgjedhjet në Georgia. Një ditë më parë, qytetarët amerikanë ju drejtuan sërish kutive të votimit për të zgjedhur se cilët do të jenë ata që do të kenë shumicën në Senatin amerikan. Kujtoj këtu është dy partitë kryesore, Partia Republikane dhe ajo Demokrate ishin në balotazh pasi asnjë nga senatorët nuk arriti të fitonte shumicën gjatë zgjedhjeve të 3 nëntorit dhe për këtë arsye të katër kandidatët u rikthyen në balotazh. Kanë qenë zgjedhje të rëndësishme qoftë për presidentin amerikan aktualin Donald Trump dhe presidentin e zgjedhur Joe Biden, të cilët edhe këto dy ditë u pan të përfshirë në fushat për të mbështetur kandidatët e tyre. Zgjedhjet në Georgia janë të rëndësishme për Senatin, balanca e pushtetit në Senat. Aktualisht Senati dominohet nga republikanët e Donald Trump, por demokratët janë ata të cilët synojnë të marrin edhe Senatin krahas dhomës së përfaqësuesve që tashmë e kanë. Senati është i rëndësishëm për një sër politikash, për një sër vendimesh që ndërmerren, pasi nëse demokratët arrin të fitojnë, nëse dy kandidatët fitojnë, atë do të jetë një balotazh sërish 50-50 dhe do të jetë zëvendës presidentja Kamala Harris, ajo që do të vendosë edhe shumicën, padyshim që do jetë për demokratët. Nëse ta shpjegoj edhe pak, nëse fitojnë republikanët, atëherë sërish republikanët do të kenë në dorë Senatin dhe kjo do të shkaktojë paksa probleme për qeverisjen 4-vjeçare të presidentit Joe Biden, pasi mund bllokojnë shumë vendime, duke përfshirë qoftë vendime të rëndësishme të shëndetit, politikat shëndetësore, qoftë politikat e mjedisit, apo edhe të emigracionit. Mirë, si që the edhe vetë, sot është prapë një ditë tjetër e rëndësishme sa i përket konfirmimit presidentit arshëm të Shteteve të Bashkuara të Amerikës. Ka pasur një lëvizje të fortë në Kongres, mbështetësit e Donald Trump, që kanë deklaruar se nuk do të konfirmojnë atë, po kështu dhe në Senat. Mund të ketë surpriza, apo thjesht janë lëvizjet e fundit? Sot të gjithë janë duke pritur numërimin, procesin e numërimit dhe vendimin e Kongresit. Si që thatë edhe ju, ka patur, janë 100 republikanë në dhomën e përfaqësuesve dhe 10 senatorë në Senat, të cilët janë rreshtuar krah Donald Trump, duke thënë se nuk do të marrin pjesë në certifikimin e fitores të Joe Biden. Majsa raportohet dhe si pas mendimi tim, është e pamundur që presidenti Donald Trump të rikthej rezultatin dhe të pretendoj një mandat të dytë në krye të shtëpisë së bardhë. Pa dyshim që Shtetet e Bashkuara të Amerikës edhe Washingtoni sot është në masa të forta policore, pasi mbështetës o Donald Trump tashme janë duke protestuar, duke mbështetur presidentin aktual dhe duke cilësuar si kunder edhe aji që zgjedhjet e 3 nëntorit kanë qënë të manipuluara. Pra, kjo është thjesht lëvizja e fundit, edhe në radhë, është shansi fundit për Donald Trump. Shansi i fundit, senatorët, republikanët, ata mbështetës të Donald Trump, thjesht kërkojnë një rinumërim të votave, dhe pse kjo duket, dhe pse presidenti Joe Biden ka siguruar një fitore të madhe në zgjedhjet e 3 nëntorit. Është përpjekja e fundit, në 20 janar çdo gjë mbyllet, ceremonia e betimit, më pas Shtetet e Bashkuara të Amerikës do të kenë një president të ri. Mirë, nga ana tjetër, Joe Biden nuk duket fare shqetësuar nga këto lëvizje të republikanëve, ai ka vazhduar me nominimet e administratës së tij, një ndër emrat që doli së fundmi ishte edhe Victoria Nuland, një emër i njohur në Shqipëri. Po, është vërtet, mediat kanë raportuar gjërësisht, Politico ka raportuar se një nga të nominuarat e kabinetit të ri të Joe Biden është Victoria Nuland, e cila është mirëpritur, mendoj se do të jetë një figurë pozitive për rajonin e Ballkanit, sepse është një figurë që ka qenë qoftë në administratën Obama, por edhe në kabinetin e Albright, mbështetës të Ballkanit, të Kosovës, dhe ambasadore e NATO-s në drejtimin e George Bush. Politika e Joe Biden duket se do të japë shpresë qoftë për rajonin, qoftë për Bashkimin Evropian, por edhe për gjithë botën. Faleminderit, Esenka. Faleminderit juve.